Sektori minerar në Shqipëri jo vetëm që është lënë pas dore nga strukturat shtetërore, por shfrytëzohet në mënyrë të palishme nga subjekte dhe firma të kontraktuara për të kryer gërmime në thellësi të minerave në vend. Eksperti Pajtim Bello shprehet për Channel One se ngërçi në sektorin minerar qëndron nga procedura e dhënies së lejeve e deri tek monitorimet e tyre. Sipas Bellos, një tjetër shqetësim janë edhe kushtet kërcënuese për jetën e punonjësve në minerat shqiptare. Nuk kam as një të dhënë të re ku të provohet që minera e Bulqizës po hapet drejt thellësisë. Ky është problemi më kryesor për mua. Pra kjo minerë duhet patjetër me çdo kusht të hapet drejt thellësisë. Strategjia duhet të përfshijë të gjithë sektorin e burimeve minerale në Shqipëri. Që duhet parë në tërësinë e vet për të arritur një shfrytëzim të tyre në një shkallë lartë rentabiliteti në favor të ardhurave që duhet t'i japin vendit. Pas minerës së Bulqizës, e cila aktualisht prodhon nën kapacitetin e saj, një tjetër minerë e rrezikuar të mbyllet sipas Bellos është minera e Bakrit dhe ajo e pasurimit në Minell, ku ka një humbje të madhe të metaleve. Pastaj si minera e dytë që është në Shqipëri është minera e Bakrit në Munell dhe fabrika e pasurimit, e cila duhet parë ajo në raport me kontratën koncesionare për arritjet e tregusve të pasurimit në fabrikën e pasurimit të mineralit të Bakrit. Kjo është diçka që duhet parë patjetër, sepse dhe aty nuk janë arritur tregusit e pasurimit dhe ka humbje të larta të metaleve. Disa muaj më parë, Agjencia e Burimeve Natyrore në një raport të saj vlerëson vetëm me një vit jetë për minerën e kromit të Bulqizës, e cila është edhe më e madhja në vend.